seriozisht un jam shumë e prekur, seriozisht. Unë e kam thënë, tim ke pa mu dhe pa. Në Instagram edhe edhe te story që kam postu une. Në gjitha stres që kam pas, gjitha adin angse, mos kishe qenë mami im, seriozisht. Unë nuk e dija, do isha sot këtu me ty, apo se ti i kupton vetë. E kupton. Se unë 20 vjeç kam bërë, nuk është se jam, unë lidhe ime, por ka qenë që kam dalë haptas edhe kam bërë namin edhe... Gjithmonë e kam me dëshiru, sepse unë e meritoj. Po pse mendon që zë ishe sot, ke qenë shumë keq? Kam qenë seriozisht keq. Kemi qenë të dy, faktikisht, edhe Arjoni më ka qu foto edhe video gjona, domethënë që normalisht ne na mësojmë njëri tjetrin edhe si thon edhe një masë më e pas në shtëpi dhe kur të sof, thu. Po. Edhe në mërzi të robi, jo ma një person që ti ke nejt me të, ke hangë, ke nda bukë me të, ke nda gjdo gjo me të, ke nda kërvatin e ke... Si të në fjallet, gjdo gjo, dhe më thonë, ke po me të seks e gjitha e edhe në fund...